suksesu. E njëti prokurorinere, zonja Rama? E njëf. Prej sa vitesh? Juristët e mirë njifen midis tyre. Prej sa vitesh? Atëherë, zonja Rama ka përfunduar dhe ajo shkollën e magjistraturës, një brez pas meje. E njëf që prej vitit 1998. Është realisht një jurist e mirë? Është realisht një jurist e shumë e mirë. Është realisht një jurist e panshme? Është realisht një tillë, sepse mund t'ju jap edhe rastet. Jo, nuk dua, dhe po kërkoj opinionin tuaj. Dhe është e tillë. Është e tillë sepse unë besoj zonja Rama ka qenë dhe besoj kjo është pikpyetja e madhe të cilët analistët mund t'i bëjnë vetes, a ka qenë njëri i tillë përballë sfidave dhe presioneve dhe presioneve po pikërisht në krye prokurorës. E kuptova. Besoj se është e aftë, sepse ka treguar një gjë të tillë. Kam pasur fatin të kem qenë një nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike në rastet e gjykimeve pranë Kolegjit Zgjedhor, antare së cilës zonja Rama ka qenë që nga viti 2005. Dini që ka një Kolegj Zgjedhor i cili gjykon të gjitha. Dhe në të gjitha çështjet gjyqësore ku zonja e mësuar më ka marr pjesë, mund të them që ka qenë çështjet të gjykuara më profesionalisht dhe vendimet më të përgjegjshme dhe më ligjore. Mund të ketë qenë profesionalisht apo më në favor të Partisë Demokratike? Jo, më profesionalisht. Më profesionalisht. Avokatët dhe njerëzit dinë se kur profesionalizmi mbizotron edhe pse mund të humbi një çështje. Mund ta përballoj këtë punë? Këtë detyrë po e kuptoj. Ka të gjitha premisat për ta arritur suksesit.